Përshëndetje nga unë Melisa, jam sot këtu për t'ju përgjigjur disa pyetjeve për afterpartin e Luanës. Për qafime. Diamantit duhet t'i vlej vetë, trëndafilat le t'mi japin. Jo, shok. Seksi të pjekë e tua. Me eksperienca, nuk është limit kështu, po jo, nuk e duhet vigjër. Dashurime për qafime. Një pëlqim. Mund të shduket. I kam bërë, fëllo. Që unë e kam bërë cappuccino. Nëse të gjej dëshurin e jetës time, i rëmbej zemrën e njerëj, dhe të nuk i kime për buzën e për njëshë. Ka, ma që gojtë të vetë. Do t'jetë shumë i zgjuar dhe shumë i pjekur. Me afton të ketë pjekurin, tjera të zidhe rrugës. Buzë detit në ndritën e hënës, me një zjarë dhe shumë fruta. Papi alkoholike. Të dua shumë dhe të lutem më kërko. Dua t'ju them vetëm shumë faleminderit, si për dashurinë, si për urrejtjen që ndonjë kohë ju po më mbështesni. Dhe ju ftoj gjithëve të vinin në kanalin e Luana Vjollcës për të parë gjithë afterpartyt, jo vetëm timen. Ju dua shumë.